nuk më intereson faji, faji ngelet jetim. Nuk duhet të dhunohet edhe poshtërohet një grua, ashtu përballë të gjithave pa asnjë reagim. Jam shumë e sigurt që në jetën tuaj ka ndodhur një rast i tillë, në shoqëri apo në familje, apo dhe vetë tek ju. E për këtë jep një forcë njerëzve të dhunuar, ashtu sikur do donit edhe ju të ishit në vend të saj. Ka qenë ky postimi që Antonella ka publikuar në profilin e saj në Instagram. Dhe këtu mund të themi fare qartë që Antonella është në mbështetje të Alvisës dhe femrave të cilat dhunohen nga një marrëdhënie e përfunduar, duke dhënë një mesazh shumë të fortë se diçka që ka përfunduar nuk mund të mbahet me forcë.